Lëvizja vetëvendosje në pushtet psoj një goditje në raundin e dytë të zgjedhjeve për kryetar komunash. Ajo fitojnë gjithsejt 4 nga 12 komuna ku ishte në balotaj dhe humbi në Prishtin, ku fituese doli Lidhja Demokratike e Kosovës. Këto zgjedhje ishin parë si një sprov për lëvizjen vetëvendosje, e cila më 14 shkurt të këti viti në zgjedhjet parlamentare, fitojnë mbi 50% të votave. Kryetari i kësaj lëvizjeje Albin Kurti, një herë është kryeministër i Kosovës, përgëzoi fituesit dhe u zotua për bashkëpunim. Rezultati jo i kënaqshëm për neve vjen si rezultati disa defekteve të brendshme të cilat ne duhet të analizojmë më gjatë në vijim, si dhe i bashkimit të gjithë tjerëve kundër vetëvendosjes. Por analistët thonë se arsyet e rënjes së vetëvendosjes janë të tjera. Mendoj që në këto zgjedhje është reflektu pak ndoshta edhe çësia e saj politikën jashtme dhe sigurisë. E cila, më thoni, pa që këtë qasja ma konfrontuese dhe jo bashkëpunuese me alat, mendoj se pjesërisht është reflektu edhe në këto zgjedhje. Dhe edhe në këtu do të thotë mendoj që ka hapësirë për një reflektim. Duket që vetëvendosja është nisur nga parimi që kërkesa e saj ose qasja e saj që nga niveli qendror të menaxhohen edhe çështjet komunale do të jap rezultate, por kjo del që ka qenë e gabuar. Për shkak që në nivel lokal vlerësohet programi, vlerësohet kandidati dhe pak vlerësohet ajo se çfarë thot një lider i një partie nga qendra këtu në Prishtinë. Si pas rezultateve të dyja raundeve të zgjedhjeve, lista serbe ka fituar 10 komuna e pasuar nga Partia Demokratike me 9, Lidhja Demokratike me 7, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës 5 dhe Lëvizja Vetëvendosje 4 komuna. Ndryshe nga zgjedhjet e përgjithshme, partit opozitare shënuan rritje për ball vetëvendosjes. Pjesërisht aroganca e qeverisë rreth disa temave, pjesërisht cilësia e kandidatëve, por edhe njëkohësisht kjo vjen edhe me një farforme me shpërblim edhe për partitë opozitare, një farforme, dhe nuk është vetëm votë ndërkuese, por është edhe votë pozitive si shpërblim për ndryshimet që kanë ndodhur ndërkohë në PDK dhe në LDK, të cilat e kanë rikthyer elektoratin e vet në këto zgjedhje. Kishte votë ndeshkuese, dhe kishte votë edhe si thuash votë testuese. Për shkak që në disa komuna ka pasur nuk ka pasur keq qeverisje, nuk ka pasur skandale, nuk ka pasur implikim në korrupsion siç është rasti i Honit e Lezit. Mirë po qytetarët, si duket, kanë qenë të interesuar ta largojnë një, ose ta testojnë një qeveri tjetër. Bekim Saliu nga Instituti për Studime të Avancuara GAP thot se zhvillimet e fundit duhet të shërbejnë partive politike për përgatitje më të mira për zgjedhjet komunale të vitit 2025, ndërsa analisti Agon Maliqi thot se rezultatet e këtyre zgjedhjeve e bëjnë më të brisht legitimitetin politik të qeverisë, prandaj partia në pushtet duhet të rrisë përpjekjet për të ruajtur besimin e votuesve. Analistët, vëzhguesit, por edhe përfaqësuesit politik i vlerësuan zgjedhjet shumë mirë të organizuara dhe pa ndonjë parregullsi që do të ndikonte besueshmërinë e procesit. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.